Mirëmbrëma shqiptarë dhe shqiptare. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu. Unë jam Anita, jetoj me familjen time prej shumë pak vitesh në Zyrih, vetëm prej 6 vitesh si djali që sa ka ardhur dhe këto protesta na kanë trazuar shumë. Do doja me zemër të isha në Tiranë, në pamundësi jemi mbledhur këtu. Dhe mos të harrojmë nga se nisi i gjithë kjo në fund të majit me Brunela Mërtirin në Zvërnec, në atë protestë aq të bukur që na ngriti të gjithëve peshë kudo ku jemi në gjithë botën. Mos të harrojmë nga se nisi anullo shfuqizo ligjin 21-24. Shqipëria është e shqiptarëve. Shqipëria nuk është në shitje. Albania is not for sale. Shqipëria e shqiptarëve. Dhe e qytetarëve. Shqipëria e shqiptarëve. Dhe e qytetarëve. Shqipëria e shqiptarëve. Dhe e qytetarëve. Kam kaq ditë që dua ta bërtas me shpirt. Rama jepi dorëheqjen! Rama jepi dorëheqjen! Rama jepi dorëheqjen! Jepi dorëheqjen! Rama jepi dorëheqjen! Rama jepi dorëheqjen! Rama burg, Berisha burg! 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 Shqipëria është e jona e të gjithëve ne, sigurisht që do ta gëzojmë siç e kanë gëzuar me të parët tanë. Me pak luftë e përpjekje do jetë gjithmonë e jona. Albania is not for sale. Shqipëria është e jona, Shqipëria e shqiptarëve kudo ku janë në gjithë botën dhe në atë Shqipërinë tonë të dashur, që e kemi gjithmonë në zemër. Shqipëria e shqiptarëve dhe e qytetarëve! Shqipëria e shqiptarëve dhe e qytetarëve! Shqipëria e shqiptarëve dhe e qytetarëve! Shqipëria e shqiptarëve. Dhe e qytetarëve! Ishte kërë Edi Rama o tradhtar, jep dorëheqjen sa më parë. Edi Rama o tradhtar, jep dorëheqjen sa më parë. Edi Rama o tradhtar, jep dorëheqjen sa më parë. Edi Rama o tradhtar, jep dorëheqjen sa më parë. O Ervin, o legen, prite Ramën se po vjen. Për mua ishte kënaqësi, ju dua shumë. Faleminderit.